2010, art dhe kultur kishtare në Shqipëri. Fjala përshëndetëse e kryepiskopit të Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, profesor doktor Anastasit. Rajoni në të cilin shtrihet Shqipëria e sotme, pati fatin e madh që të pranoi mesazhin ungjillor që në shekullin e parë pas Krishtit dhe ta zhvilloi më tej kulturën e vet me frymën e tij të dhënëse. Këto treva përgjatë brigjeve jugore të Adriatikut dhe pjesës veriore të detit Jon, të shtrira në brendësi të Ballkanit rreth boshtit kryesor të rrugës Egnatia, që lidhte pjesën perëndimore të perandorisë romake me atë lindore, merrte pjesë në të gjitha brumosjet kulturore dhe në kërkimet e botës së atëhershme romake. Në çdo kulturë, organizimi i kishës së krishterë dhe depërtimi i mëtejshëm i ungjillit zakonisht ka ndikim të trefisht. Disa elementë të kulturës ekzistuese i pranon, të tjerat i hedh poshtë dhe të tjera i transformon me fuqinë e shpirtit të shenjtë. Nga vazhdimësia, por edhe nga kjo përplasje me të vjetrën, u krijuan forma të reja kulture dhe arti. Në periudhën e perandorisë bizantine, pati frymëzime të reja dhe sinteza artistike. Më vonë, gjatë periudhës otomane, kur shtresa të mëdha të popullsisë shqiptare u islamizuan, elementë të rëndësishëm të kulturës së zhvilluar kristiane mbijetuan dhe me kreativitet spontan u zhvilluan elementë të rinj që u përgjigjeshin kushteve të veçanta të qëndresës shpirtërore. Si ndryshimet politike, ashtu dhe ato kishtare, në rrjedhën e 20 shekujve të krishterimit, kanë ndikuar dhe kanë lënë gjurmë në artin dhe kulturën e rajonit që përfshin shtetin e sotëm shqiptar. Gjatë gjithë periudhës kristiane, Shqipëria përbënte kufirin, por edhe urën ndërmjet lindjes dhe perëndimit. Ngjarjet e spikatura, pushtimet e njëpasnjëshme, agresionet dhe konfliktet e përgjakshme që kanë ndodhur në këtë vend, të cilat i shkaktoi lufta për pushtet politik dhe ideologjik, u zhytën në heshtjen e së kaluarës, por kanë mbetur veprat shpirtërore të pavdekshme që krijoi besimi tek Perëndia dhe dashuria ndërmjet njerëzve, dhe këto vazhdojnë të ngjallin emocion, por edhe të frymëzojnë duke na ftuar drejt një rilindjeje të brendshme dhe në një progres të ri kulturor. Dijet tona historike për shumë periudha të historisë kishtare në rajonin ton janë tepër të kufizuara. Informacione të rëndësishme na ofrojnë gjetjet arkeologjike dhe copëzat fragmentale nga mozaiku i shkatruar së tepërmi i historisë, emrat e episkopatave, të episkopëve dhe të shenjtorëve. Do të duhet të seleksionojmë me kujdes të madh dhe të pastrojmë çdo informacion përkatës, çdo copëz të së kaluarës. Vepër kjo që do të lehtësoj tentativat e sintezës më të gjerë historike për ngjarjet kishtare në rajonin ton. Që të ketë një kuadër të pozicionit kishtar për sa do të komunikohen në këtë simpozium, theksojmë se në historinë e kishës ortodokse mund të dallojmë këto periudha. E para, vitet apostolike deri në vitin 731, kur rajoni ynë ndodhej nën Ilirin lindore dhe kisha ishte e vetë qeverisur në vikariatin romak të Selanikut. Në fazën e parë të kësaj periudhe, pas vdekjes së Theodosit të parë, viti 395, rajoni ynë politikisht i përkiste Romës, ndërsa në fazën e më vonshme, ndodhej në Konstantinopojën që ishte selia e perandorisë lindore. Periudha e dytë, nga viti 731 deri në fillimet e shekullit të 11, kur kisha lokale ndodhej nën Patrikanën e Konstantinopojës. E treta, nga fillimet e shekullit të 11 deri në vitin 1767. Gjatë kësaj periudhe, pjesa më e madhe e episkopatave e Glavenicës, Beratit, Gjerenikut, Adrianopojës dhe Butrintit ishin nën kryepiskopatën e Ohrit,
viti 1018, e cila ishte nën komunikim me Patrikanën Ekumenike. Mitropolia e Durrësit nga shekulli 11 deri në shekullin e 13 vazhdonte të ishte nën juridiksionin e drejt për drejt të Konstantinopojës. Këtë periudhë e presin tej për tej dy vija të thella ndarëse, njëra kishtare, skizma e madhe midis lindjes dhe perëndimit viti 1054 dhe tjetra politike. Pushtimi otoman që përfundoi me rënien e Durrësit viti 1501 pas skizmës, sidomos që nga fundi i shekullit 11, Roma intensifikoi përpjekjet për të shtrirë ndikimin e saj në jug. Kryesisht nga shekulli 13, më pas, krahina veriore e Shqipërisë së sotme ndodhej në ndikimin e kishës romano-katolike. Periudha e katërt zëfill nga heqja e autoqefalisë për kryepiskopatën e Ohrit viti 1767 deri në 10 vjeçarët e parë të shekullit të 20 nën Patrikanën e Konstantinopojës. Periudha e pestë nga shpallja e autoqefalisë e kishës ortodokse të Shqipërisë deri sot. Kjo ndarje është e vlefshme kur marrim si kriter varësinë kishtare të shumicës së episkopatave ortodokse të Shqipërisë, por për nga arti e konsiderojmë më të përshtatshëm dallimin në faza kulturore. Në mënyrë skematike, mund të renditim veprat e ruajtura të formave të ndryshme të artit në tri periudha: periudhën paleokristiane deri në mes të shekullit të 7, periudhën bizantine nga shekulli i 8 deri në mesin e shekullit të 15 dhe periudhën pas bizantine të pushtimit turk fundi i shekullit të 15 deri në shekullin e 20. Elementet më të vjetër të pranisë së komunitetit të krishterë në hapësirën e Shqipërisë së sotme, të gjetura në një galeri jashtë mureve të Butrintit, i përkasin sipas të gjitha gjasave shekullit të 2. Në krahina të ndryshme janë zbuluar bazilika paleokristiane midis shekujve të 4 dhe të 6, të cilat me përmasat e tyre tregojnë se u shërbenin komuniteteve të krishtera më të mëdha në numër dhe përbëjnë dëshmi të lulëzimit të krishterimit në këto anë. Përsa i përket formave të ndryshme të artit, ruhen deri më sot monumente të rëndësishme arkitektonike dhe lidhur me to edhe pak mozaik. Paralelisht, janë ruetur vepra të shkëlqyera pikture, ikona, piktura murale, si dhe miniaturat tek kodet. Këtyre duhet i shtojmë disa vepra me vlerë drugdhëndje, punim metalesh dhe qëndisje. Thesaret e çmuar artistike ortodokse të kësaj krahine skajore perëndimore të Bizantit dhe më vonë të perandorisë osmane, të cilat nuk njihen sa duhen në bibliografinë ndërkombëtare, janë pasuri kulturore të saj, por edhe më gjërë, janë monumente të rëndësishme të Ballkanit dhe krimtarisë artistike evropiane. Me gjithë sprovën e gjatë nga persekutimi fetar në Shqipëri, gjatë gjysmës së dytë të shekullit të 20, nuk kanë munguar përpjekjet kërkimore rreth çështjeve të artit të krishterë dhe përgjithsisht të kulturës së krishterë. Në veçanti, në fushën e arkeologjisë, gjatë kësaj periudhe shumë element të rëndësishëm pan dritën e botimit, por si dihet, regjimet autoritare nuk e lejojnë zhvillimin e kërkimeve të lira dhe formulimin e konkluzioneve respektive, sidomos kur këto vinë në kundërshtim me ideologjitë e sundimtarve. Fatkeqësisht, edhe ndryshimet politike që kanë ndodhur gjatë 10-vjeçarit të fundit nuk i kanë favorizuar kërkimet në fushën e artit dhe kulturës së krishterë. Përkundrazi, për shkak të trazirave të vazhdueshme shoqërore dhe të përparësisë që është dhënë rimëkëmbjes ekonomike të vendit, kërkimet shkencore në këtë fushë janë lënë më njanë dhe shumë monumente kulture rrezikohen të shemben. Shembull karakteristik i kërcënimit nga koha dhe nga indiferenca është rasti i bazilikës paleokristiane në Ballsh, mbi aksin e rrugës nacionale Tiranë-Gjirokastër, e cila jep imazhin e dhimbshëm të kushteve që krijon braktisja e plot e thesareve kulturore. Kisha ortodokse autoqefale e Shqipërisë
krahas punës për ingritjen nga themelet të strukturës kishtare, të rënuar plotësisht nga persekutimi i shfrenuar, ateist 46 vjeçar, që në vitet e para bëri përpjekje sistematike edhe në fushën e kulturës, madje edhe në periuda krizash të të mërshme dhe skamje të madhe, ajo u përpoq duke nxitur studimet shkencore, duke grumbulluar burime financiare dhe duke mbikëqyrur objektet për restaurimin e 65 monumenteve kulturore të krishtera, kishave dhe manastireve. Kohët e fundit, përfundoi restaurimi shkencor i kishës së Shën Maris në fshatin Leus të Përmetit dhe u zbuluan afresket e saj të mrekullueshme. Kjo vepër ka kushtuar 60 milion lekë të rinj, rreth 400 mijë dollar. Gjithashtu, u interesuan për evidentimin e të gjitha monumenteve pas Bizantine të Shqipëris me botimin e veprës së profesor Piro Thomas, kishat pas Bizantine në Shqipërinë e Jugut, si dhe për katalogizimin dhe përshkrimin shkencor të monumenteve ekzistuese nga një grup i posaçëm shkencëtarësh. Kisha jon ka hapur e partin e mirëmbajtjes së ikonave dhe deri tani ka restauruar një numër të madh veprash arti. Ajo kujdes për krijimin dhe afirmimin e një brezi të ri artistësh, duke kultivuar fidanishte për rilindjen e ikonografisë ortodokse tradicionale. Gjithashtu, kohët e fundit ka krijuar dy sektor të restaurimit të ikonave dhe të ikonografisë pranë Institutit të Formimit Profesional, një institucion i ri ky për Shqipërinë i arsimit pas shkollës së mesme. Në kuadrin e veprimtarive të ndryshme për fillimin e mijëvjeçarit të tretë të krishterimit, kisha jon ndërmori nismën edhe të këtij simpoziumi 2000 vjet art dhe kultur kishtare në Shqipëri. Vjet në këtë kohë, simpoziumi krishterimi midis shqiptarve u organizua nga konferenca i peshkvnore e kishës romano-katolike të Shqipërisë. Kërkimet shkencore marrin një shtytje në simpoziumin e tanishëm ndërkombëtar, duke i dhënë emfaz artit dhe kulturës së krishterë. Çështjet që do të shtjellohen janë të shumta dhe do të ishte punë mbarë që këto përpjekje të simpoziumeve shkencore të institucionalizoheshin dhe sipas mundësive në të ardhmen këto nisma të ndërmerren bashkarisht. Kisha Ortodokse Autoqefale e Shqipërisë, brenda mundësive të saj, do të bëjë çështë mundur për studimin dhe ruajtjen e thesareve artistike në Shqipëri. Do të jetë gatshme madje edhe për sakrifica ekonomike, duke kufizuar programet e saj të tjera me karakter të mirëfillt kishtar. E ndjej të nevojshme të falenderoj ngrohtësisht antarët e Komisionit Shkencor të Organizimit për kohën dhe mundin e ofruar me dëshirë prej tyre për realizimin e këtij simpoziumi. Gjithashtu, referuesit e zgjedhur për gatishmërinë e përgatitjes së temave të tyre, por edhe të gjithë sa ndodhen këtu për pjesëmarrjen e tyre fisnike. Jemi të sigurt se ky simpozium ndërkombëtar do të kontribuojë në evidentimin e shumë aspekteve të panjohura të artit dhe kulturës së krishtere në Shqipëri, si dhe për nënvizimin e nevojës së shkallëzimit të kërkimeve dhe të përpjekjeve kulturore të këtushme. Përpjekje të tilla si simpoziumi ynë nuk kanë të bëjnë vetëm me studimin e së kaluarës, por kontribuojnë në orientimin e drejtë të së tashmes dhe në planifikimin e suksesshëm të së ardhmes. Dinamika shoqërore moderne nuk duhet të tërhiqet vetëm nga parametrat ekonomik dhe materialo-teknike të jetës. Është e domosdoshme që të tregoj po aq kujdes edhe për dimensionin shpirtëror të njeriut. Këtë gjë e shpreh dhe e thekson arti krishter dhe kultura e krishter. Gabimi më i madh i ideologjisë komuniste, që ka mbizotruar për shumë 10 vjeçar, ka qenë mosmarrja në konsiderat të faktit se njeriu është kryesisht një qenie metafizike. Në rrugën e njerëzimit janë dalluar gjithnjë dy tendenca dinamike. E para drejtohet drejt marrjes së pushtetit për përdorimin egocentrik të fuqisë dhe lidhet me konfliktet luftarake, dhunën e shumëllojshme dhe shtypjen e personave dhe të popujve. E dyta, e kulturës dhe artit, kërkon të vërtetën, bukurin, harmonin shoqërore dhe e drejton njeriu në një rrugë paqeje të brendshme dhe të jashtme, të solidaritetit dhe të afrimit të personave dhe të popujve. I shërben përsosjes shpirtërore të njeriut, lartësimit drejt Perëndis,
Kësaj të fundit, i ka shërbyer arti krishter dhe prandaj është një pasuri e bekuar jo vetëm për të krishterët, por edhe për çdo njeri të ndjeshëm ndaj të bukurës dhe të vërtetës. Në stadin e sotëm të vështirë të rimëkëmbjes së saj, Shqipërisë, krahas përpjekjeve politike, organizative, legislative dhe ekonomike, i duhet që të nxjerrë nga damarët më të mirë të traditës së saj kulturore, frymëzim dhe fuqi për ecjen dhe përparimin e mëtejshëm. Arti krishter dhe kultura në përgjithësi, që është zhvilluar dhe u ka rezistuar agresioneve dhe furtunave të një pasnjëshme në vend, është një element i çmuar, i pazëvendësueshëm, i ndërgjegjshëm, por edhe i subkonsciencës së popullit shqiptar. Imazhi i sotëm kulturor i Shqipërisë shpesh i ngjan një palimpsesti që ka shtresa interesante të një pasnjëshme, të cilat kërkojnë një studim të kujdesshëm dhe zbulim të vlerës së tyre. Kultura e krishterë ka qenë kurdoherë shprehëse dhe mbartëse e paqes. Tendenca e rrezikshme që krijon joshja e pushtetit politik e ekonomik do të duhet të baraspeshohet me tërheqjen e së vërtetës, të dashurisë, të lirisë së brendshme dhe të bukurisë shpirtërore që shprehin dhe konfigurojnë kulturën. Edhe gjatë shekullit të ri që sapo fillon, kultura e vërtet mbetet shprehësi kryesore dhe ruajtësi i vlerave shpirtërore që kontribuon në lartësimin estetik dhe moral të shoqërive, në mirëqenien thelbësore dhe përparimin e popujve. Dëgjuat 2000 vjet art dhe kulturë kishtare në Shqipëri. Fjala përshëndetëse e kryepiskopit të Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, profesor doktor Anastasit.